Probleme nisi ku rekuptuan se unë isha katolike dhe i musliman. Ishe djalë hasret e ku repan që familia tina se mdonë shumë dhe e kemi për seriosisht këtë pun, ata ja nisën mi bo probleme. Por shëndetje, desha dhe unë të andaj historin time me ju që po ndjeki tash edhe dvite. Nuk po mundën të arroj atë ko të bukur që kalova. Jam një vajzë 28 veqare, që jeton jashtë vendit. Para 10 viteve, unë joftova me një djalë në rrjetet sociale, në atë ko në Messenger, dhe ja filluam histori dashurie ta themi. Pasi unë jetosha jashtë dhe ai në Kosovë, për një vit biseduan bashkë, u dashuruam shumë dhe ishte vit më i bukur i jetesime, sepse kur në jetën time nuk kam njohur një person si ai, kur një fjalë keqe me ta se kem pas për gjatë tërë vitit. U afruan ditët të shkoj në Kosovë dhe ta bëjmë lidhën tonë publike me familje. Familja ime e mori vesh se unë isha me ta duke biseduar, edhe ai i tregoi familjes vet se është në kontakt me mu. Njëherë nuk pat kur fa reagimit keq nga ana familjes tina. Probleme nisi ku rekuptuan se unë isha katolike dhe i musliman. Ishte djalë hasret e kur e pan që familja tina se mdonë shumë dhe kemi për seriosisht këtë pun, ata ja nisën mi bo probleme. Një fjalë që më ka dhimbë shumë në shpirt është kur e kanë thënë se nuk dojmë katolike në shtëpinë tonë, ose ti mere, po në shtëpi nuk guxon me na hy. Ku më tha kështu, mua më dhimbti shumë, sepse ishte një person që ishte shumë i përkushtuar për familje, dhe i thash që më mirë t'japim fund se nuk du me pa ndam nga familja jote, se t'kanë veç ty. Por ai nuk e pranoi, dhe unë fillova të largohem nga ai. Dhe pse ai insistoi ke, po unë e mendosha se jeta nuk qohet veç me qatë burë, dhe kështu e ndërprem kontaktin dhe pse jemi shumë mërzit. Mbas 5 viteve që unë e kisha arru me një farë mënyre, sa i ka bojetën e vetë, se e pash dhe ishë martu, mas krejt këto viteve po më dërgon mesazh. Si e pash se është ai, mu më rrjedhën lot aty e kuptova se ishte akoma në zemën time, dhe me tha se nuk më kishte arru, për asë një vitë. Dhe pse ishte martu, bisedoshim fshehurazi gruas ti. Pasi gruja nuk bisedonte fare dhe e pyta pse e osillet me ty dhe më tha e kam tradhtuar. Thash po ti si e kanë kështu, edhe di që si e tradhtuar dhe nëse në jetë nuk kam pas ty, mua nuk më ka i dresu për kërkon tjetër. E këtë grua e ka marë puna interesit për letra. Bas 6 viteve u takova me të një natë me vitet e qaj dhe gëzimi sepse ishte dashuria ime parë. E tash kam kalu 4 vite, që nga jonat dhe s'po mujt të arroj, s'po mujt të nxerr nga zemra, sepse e dua dhe pse e di që dashuria jon është e pamundur. Tash që dy e kem një familje tona, po nuk po di jeta që shohet me një person në shtrat e të duash dika tjetër. Nuk e di si t'ja bëj, ka marmali ta shoh. Kisha pas dëshirë ta pyes si është, a është mirë. Dua që ai të është mirë, të ketë një jetë lumtur, sepse e meriton.